Këtë kanë një farë, nuk di ta shpjegoj për shumëll që duhet të paraqitet në polici pa tjetë për shumëll me 15 fakte janë apo s'janë fajtor që duhet i dorëzojnë atje dhe ndër këto kapet edhe i pafajshmi. Nuk po them për larin, po flas të përgjithshmen që pse atyre për shumëll jeshtë caktuar diçka që kjo është detyra jote dhe për këtë e di më shumë mirë. Nuk di që them, qunat janë shumë të mirë, të rinjtë e sotëm janë shumë të mirë, por janë shumë të tmerruar dhe nuk kanë siguri këtu. Nuk di, nuk kam fjalë, jam shumë, shumë, shumë e lodhur, por duhet më u bë fort që ti ta kujdes edhe aty ku është. Nuk di, më ka lënë pa fjalë, nuk e mendoja kurrë vdekjen e djalit dhe sidomos në këtë mënyrë kurrën e kurrë. Nuk. Zonja Fatmira, ka patur disa protesta ditët e fundit, është organizuar një Unë s'kam protest parë për fare larën. me të drejtën, jo për faktin se unë faktikisht lari, unë kam qenë një grua me fjalë shumë e lidhur me çunin, sa dhe burri më thoshte, shiko mos më qaj, mos më binte gjithmonë vonë, mos më qaj se do ikim, thoshte, dilnim natën e kërkonim, i pëlqente, dua të jemi lirë, thoshte, me atë kuptimin e vetë, kupton, me fjalë që gjithë natën më lënte në dritare, kur po vjen, qysh e tek, dhe më bëri të fort largimi këti se u bë një kohë me fjalë që rrinte me shok edhe këtu u bëra i çike fort. Dhe në momentin pasaj i u bëra dhe fort kur hapa dhe atë që e kishim aty djalin, u bëra e fort biles ma dje i theme dhe burri, do jemi vetëm me të dy, se unë jam e bindur që ate kanë dhunuar, dua të hap komplet me kostum, i thash, jo, të lutëm, i thash, sepse nuk e di si do vinë dhe punët, se unë do gjej të drejtën e djalit, i thash, unë kam bindje që ai është i dhunuar, i thash. Prandaj, neve po heqim të të zezë, ta shikojmë deri në fund masakrën që i kanë bërë atij fëmis. Nuk ti.